Partia Demokratike ka ankimuar në gjykatën kushtetuese ligjin për kthimin dhe kompensimin e pronave. Ligji i cili u miratua në dhjetorin e vitit të kaluar nga kuvendi vetëm me votat e mazhorancës, ka hasur në kundërshtime të opozitës. Ajo ka cilësuar këtë ligj abuziv ndaj pronarve. Dy deputetët e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku dhe Oerd Bylykbashi, pasi dorëzuan ankimin, kërkuan që gjykata kushtetuese të shfuqizoj ligjin, pasi bien ndesh me vendimet e gjykatës së Strasburgut dhe të drejtat e pronarve. Ligji bazuar njëkohësisht edhe mbi parimet ndërkombëtare të pranuara dhe vendimet e dhëna nga Gjykata Evropiane të Drejtave të Njeriut dhe vendimet e Gjykatës së Strasburgut, bie ndesh pikërisht me një sër vendimesh të dhëna kohë të fundit, por cënon dhe parimin e barazisë para ligjit. Që do të thotë, të gjitha vendimet e reja që do t'ipe nga Komisioni, janë në mënyrë logjike në një vlerë shumë të vogël se prona që është njohur qytetarëve të tjerë mbas vendimeve të dhëna nga gjykata e Strasburgut. Ky ligj vetëm do ta vonoj procesin e kthimit dhe të kompensimit pronave, sepse ky ligj në vetvete nuk e njeh procesin e njohjes, nuk e njeh pronën si një koncept, por kalon direkt vetëm thjesht në kthimin dhe në kompensimin e saj. Sigurisht që ligji ka dhe elementë të cilët ne mendojmë që janë shumë të dëmshëm, duke kaluar në rastin kur një individ duhet heqë dorë në mënyrë vullnetare nga e drejta e tij, që është e drejtë e bazuar në kushtetut, liri themelore e njeriut, e drejta e pronës, në qoftë se ai do të marrë një pjesë të shpërblimit. Nga ana e tij, deputeti Bylykbashi theksoi se gjykata kushtetuese duhet ta trajtojë me pansi këtë çështje, ndërsa specifikoi se ish-pronarët janë një nga shtyllat e identitetit të Partisë Demokratike. Neve nuk mund pranojmë në asnjë mënyrë e predoj jemi sot këtu për para gjukatës kushtetuse, që me këtë liqë të ndodhë diçka e papranushme, rishpronësimi i pronarve. Cënimi drejt për drejt i parimit kushtetuse drejtës pronës në përmjet të ligjë është flagrant. Pronarët rishpronësojnë dhe ne këtë nuk do të lejojmë në asnjë moment. Tashmë, kjo qeveri me këtë liqë, ato mira, dhjetra mira vendime që pronarët kanë sot në përduar, u adjek në duar. U heq atë edhe atë copletër që ata arritën ta fitoni si një të drejtë, atë vendim që i garantoni një të drejtë, sot qeveria ja kthen një letër pa vlerë në mos ja djeg fare. Ky ligj në çdo mënyrë do të shfuqizohet. Qoftë vendimi i gjykatës kushtetuese do të shfuqizohet në çdo rast vullneti i Partisë Demokratike është që në momentin e më të parë çdo element që bie ndesh me të drejtën e pronës së ish-pronarëve, ky ligj të shfuqizohet e përjedhoi pronarëve të garantohet e drejta. Partia Demokratike i bashkëngjitet Partisë Republikane dhe Presidentit të Republikës Bujar Nishani, të cilët e kanë ankimuar ligjin në gjykatën kushtetuese, duke e vlerësuar në çdo aspekt antikushtetues.